Të ndëruar shikues, u rikthyem në studio me personalitetin e ditës së sotme. Në fakt, sot do të flasim për veprimtarinë dhe risitë e fundit që kanë të bëjnë me sistina oftalmologji dhe kemi nderin që në studion tonë të kemi oftalmologun doktor Agon Abdia. Përshëndetje doktor dhe mirë se erdhët. Përshëndetje Ariana, në shëndetje jam prezident. Shumë faleminderit që gjithmonë na nderoni. Cilat janë disa nga simptomet kur pacienti duhet të paraqitet në qendrën tuaj apo konkretisht të paraqitet në kontroll dhe kur preferohet të bëhen këto kontrole? Po, sa u përket syve, çdo herë kur do të vërejmë ndonjë ndryshim për një hershëm, qoftë ajo mjegullim i pamjes, qoftë paraqitje e njollave të zeza ose ndonjë drite që paraqitet si vetim, si blic, turbulim i pamjes, në përgjithësi, çfarë do që vërejmë mënyrë për një hershme se na paraqitet ose na ndryshon mënyrën se si shofim, është mirë të paraqitemi, të bëjmë kontrol. Një pjesë e madhe e rasteve janë thjesht tranzitore, mirë po është më mirë të diagnostifikojmë dhe të ndërmarim vepra me kohë se sa të presim duhet vonë dhe pastaj të ndërmarim. Kështu që çdo herë kur vërejmë ndonjë ndryshim pamje, është mirë të bëjmë kontrol. Po, dhe më thënë të reagojmë në kohë. Ju pak më herët përmendet kontrolet të cilat konkretisht duhet të bëhen, unë duhet të ndalen pak tek katarakta. Qëfar në fakt paraqet katarakta dhe cilat janë simptomet ose pasqyra klinike, me qëfar manifestohet? Do me thënë, katarakta është një ndër çrregullimet më të shpeshta që kanë ndodhë të sytë. Kryesisht paraqitet në mosha më të vonshme, mbashë moshës 60 vjeçare, mirë për nuk është kjo regullë, do me thonë mund paraqitet edhe në mosha ma të hershme. Katarakta, ose perde ndryshe që ka e quim në gjuhën populare, nënkupton mjegullim të thjerëzës natyrare. Thjerëza natyrare gjendet në bazë bebzës synit, që ne në mënirë makroskopike me sy tonë është rënd të shofim, pra ndaj bëhet zgjerimi bebzave me pika, në mënirë që ne gjatë kontroleve edhe me biomikroskopë, kemi një gjendje të vërejmë qartë se bëhet fjalë për perde ose katarakt. Ajo faktikisht me kalimin e kohës, si kundra çdo pjesë e trupit shka pëson ndryshime degenerative, si lëkura e këshu me ratë, edhe ajo thjerëzën sy, që ka duhet të jetë e kristalt, e pastër, fillon të pësoj ndryshime ku fillon dalga dalt mjegullohet. Ka mënirat ndryshme si bëhet mjegullimi, mirë po rezultatin fund i gjithë këtyre ndryshimeve është dobësimi i pamjes. Është karakteristike se shumicën e rasteve katarakta zhvillohet dal nga dal, do me thonë duhen muaj, ndonjëherë edhe vite që ajo thjerëza natyrore të mjegullohet. Edhe ne nuk jemi në gjendje të vërejmë për një herë se na dobësohet pamja, do me thonë vetë truni jonë si funksionon, adoptohet ndaj mënyrës se si ne shofim, edhe nuk e vërejmë dalimin, deri sa veç ma në adopsohet pamja nivel kur bohemi paka shumë ju funksional. Mirë po është mirë që kur e vërejmë se diçka nuk shohim si duhet, sa duhet, ose në pengojnë dritat, ose në duhet ndryqim me i math të shohim diçka, është mirë të bëjmë një kontrol, se si që thash përshka këse zhvillohet dal nga dal, nuk jemi në gjendje të vërejmë se bëhet fjalë për katarakt ose perde, derisa ajo nuk zhvillohet ndo një nivel ku faktikisht atë shumë e zvoglon pamjen sa që në bëm pengesa në funksionimin e përdiqë. Po, me që e kuptuam se qëfar paraqet katarakta dhe përmes cilave simptome mund të paraqitet, të flasim pak për trajtimin, pra cilët janë zgjidhjet të cilët kanë të bëjnë me tretmanin? Praktikisht për ta zgjedhë problemin me kataraktën është vetëm një opcion ku duhet bëhet intervenim ose operacion, ku ajo thjerëza natyrore e mjegullume që ka është në brenda në sy, largohet edhe në vend saj vëndohet thjerëz artificiale e pastër, e cilë pastaj në këthem pamjen në atë që ka duhet tjetë. Ekzistojnë produktet ndryshme komerciale, të shkohën e fundit veçanërisht në për rjetët sociale, në për internet, qërkullojnë pika, tableta e kështu me rathë, mirë po asgjë prej atyne, faktikisht nuk e zgjedhë, ose nuk mund të rikthej atë procesin e mjegullimit thjerëzës natyrore që ka ndohet. Do me thonë njën më tepër produkte komerciale që ka dëmë nuk bëjnë mirë, por nuk do të ketë asë ndo një benefit ose dobi i prej asaj. Praktikisht, e vetë një mënirë që të regulohet është intervenim me cilin thjerëza natyrore që ka është mjegullu do të largohet, në vend saj vëndohet thjerës
artificiale, me të cilën do të kthehet pamja ashtu si ka qenë para se të paraqitet katarakt ose pertje. Pertja. Të flasim pak edhe për intervenimin. Kur është koha e nevojshme që të intervenohet? Po, edhe këtu ka mjaftë keq kuptime se më herët për shkak të mënyrës se si është bërë dhe metodës kirurgjike që është përdorur për largimin e kataraktës ose perdes, kryesisht është prit derisa ajo të arrijë në stadiume më të vonshme ku është bërë mjaft e fortë edhe ka mund të largohet me ato metoda që ka janë përdorur atëherë. Mirë po tash me metodat e reja, e cila është fako metoda që ka përdoret në kohën moderne, gjithkund, jo vetëm të ne, gjithkund në botë. Edhe kryesisht preferohet që në stadiumet më të hershme të largohet derisa ende nuk është bë tepër e fort ose nuk është pjek shumë që ka e përdorin në gjuhën popullore. Për shkak se energjia e cila përdoret përmes fako aparatit është shumë më e vogël, trauma ndaj synit ose dëmi ndaj synit gjatë intervenimit është shumë i vogël nëse ajo bëhet në kohë. Pastaj nëse arrin stadiumet shumë më të vonshme ku bëhet tepër e fortë, atëherë duhet mendojmë edhe për metoda tjera si mund të largohet. Faktikisht ajo metoda më bashkohore edhe më atraumatike na del prej funksionin nëse presim të arrijë në stadiumet shumë më të vonshme. Në fakt, ne përderisa flasim për intervenimet edhe për operacionet, sigurisht që do të vazhdojmë të flasim, por regjia kur do që ti ketë gati fotografit, të cilët kanë të bëjnë me asistinë oftalmologjia, shpresoj që gjatë kësaj bisede dhe do të arrim që ti shohim, apo ti shohin edhe qytetarët ose shikuesit. Me gjithë se flasim për intervenimet, konkretisht për operacionet, sa zgjat një operacion i kataraktës? Një operacion zgjat afërsisht 10 minuta, do me thonë është operacion që ka është i shpejtë, bëhet vetëm me anestezion lokal, në kuptimin se vëndohen pikansi, edhe kryhet operacionin. Nuk ka injekcione, nuk ka anestezion të përgjithshëm. Me njëherë në basë intervenimit, pacienti mund të shofë. Normal, ditën e parë, ditë mund të jetë pak si turbul, si kur në nujë, mirë po mbrenda 2-3 ditëve, këthjelësohet pamja, pastrohet pamja. Nuk ka ndonjë kufizim të veçantë, përvec se duhet të përdor pika afërsisht ditërin 3 javë në basë operacionit, të cilat pika i përdorim ma tepër për arsye preventive, se sa që të tretojmë diçka, janë pika antibiotike, mirë për nuk ka kufizimet veçanta në funksionin e përditshëm në basë operacionit, është intervenim i leht, edhe është një ndër operacionet më shpesht kryerja në mjekësi në nivele botërore, kështu që është teknologji mjaft e përpunuar deri tash të themi, kështu që nuk pritet të ketë ndonjë komplikim, do të thotë komplikimet janë shumë të rrallë në përgjithësi. Në të qoftë flasim për kontrole, çfarë lloje të kontroleve mund të bëhen në qendrën diagnostike Sistina Oftalmologjia këtu në Tetov? Këtu në Tetov, pacientët mund të vinë ku do të bëjmë diagnozën e çfarë do çrregullimi që kanë me pamjen, qofshin ato të segmentit për panë, qofshin të retinës, du me thoni kemi gjitha aparaturën e nevojshme për të bë diagnozën e qëfardo smundi ose qërgullimi me pamjen. Zakonisht kontrola fillon me atë se e përcaktojmë njëherë në prehtësin, ose atë se sa shef personi, varsisht prej asaj bëjmë refraksion, ku shofim se me korrigjim, ndoshta ka dioptri, me korrigjim dioptris, në qofse arrijmë pamjen e nevojshme, optimale, atëherë thjesht përshkruajmë syza, mirë po shpesh herë nuk është problemi të dioptrie ose të çrregullimet refraktive për zvoglim pamjes, mirë po mund të jetë, çka e diskutuam, probleme me thjerëzën ose katarakt perde, mund të jenë probleme me kornean, qofshin ato distrofit ndryshme, qofshin keratokonus ose çrregullime tjera që paraqiten te kornea, pastaj kemi probleme me nervin e synit ose nervin optik, cilët mund të bien deri te zvoglimi i pamjes, po ashtu edhe çrregullimet e retinës. Do të thonë gjitha këto patologji jemi në gjendje ti shohim, ti diagnostifikojmë në qendrën diagnostike që ka i kemi në Tetov, kështu që pacientët për çfarëdo problemi që kanë me syrit edhe pamjen mund të drejtohen të qendra diagnostike në Tetov. Mirë po, në qendrën diagnostike Sistina Oftalmologjia në Tetov, dhe me thë nuk bëhen intervenime, bëhen të më konsultime. A mund të flasim pak në lidhje me këta?
Do me thonë, jo vetëm konsultime, po edhe kontrola, edhe incizime, çfarë do që duhet, jemi në gjendje t'i bëjmë qendrën diagnostike në Tetov, intervenimet nuk bëhen në Tetov, për shkak se sallë nuk kanë Tetov, intervenimet bëhen në qendrën Shkup, të cilat në qofë se pacientët kanë nevoj, i caktojmë terminin prej këtu në Tetov, vetëm u të regojmë se çfarë dite duhet t'jenë atje, pasi që thamë se vetë intervenimet zakonisht janë relativisht shkurta, zgjasin 10-15 minuta, kështu që pacientin brenda ditës do të vinë Shkup, atje do të vonohet një derin di orë në përgjithësi, për shkak se edhe pse intervenimi është i shkurt, gjithaj procesi për të përgatit pacientin për të hynë në salë, pastaj pasi të dalë prej salë dhe të monitorojmë një periudhë, duhet të kemë parasysh pacientët se në rast se udhëzohen për intervenim në Shkup, atje do të kalojnë një derin di orë në spitalin Shkup, pastaj kontrollat post-operative, pas intervenimit, përsëri zhvillohen në Tetov, kështu që gjithmonë është benefit se pacienti e ka afër qendrën ku duhet t'i krijojë kontrollat më të rregullt. Në Shkup do të jetë vetëm për një ditë në rast se ka nevojë të bëhet ndonjë intervenim. Gjitha pjesat tjera jemi në gjendje t'i bëjmë edhe këtu në Tetov. Po, do të thonë shikuesit patën mundësi që edhe t'i shohin disa nga fotografitë të aparaturës dhe të qendrës diagnostike si sistemi oftalmologjia në Tetov. Doktor, ne ju falenderojmë shumë që sërish ndat nga koha juaj për të qenë së bashku me qytetarët, me shikuesit për t'ju treguar apo shpjeguar atyre pak më në detaje në lidhje me funksionimin e kësaj qendre dhe për të rejat e fundit që ka kjo qendër. Ju mirëpresim sërish. Faleminderit Ariana, shpresoj se kemi shpërndarë informacione që do të shërbejnë shikuesve, edhe shpresojmë se do të dinë ku edhe kur drejtohen rast se kanë ndonjë problem. Ju faleminderit edhe një herë shumë. Të nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Ju vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne, rikthehemi pas pak.